Spektator, ju lutem, uluni, faleminderit, faleminderit që jeni pjesë e këtij podcasti të kahershëm që vazhdon. Ndryshe nga ato emisione që shihni ju në median shqiptare, jemi me profesor Angel Luka. E keni vërtetuar, e ka vërtetuar dhe vetë ajo se çka ka thënë Angeli, analisti i Piskut, për atë se çka i kanë përmendur dhe mediat e tjera. Ne kemi pasur edhe raste që kanë ndodhur ato sabotimet e vogla, por prapë ne i kemi dëgjuar nëpër media, por nga emra të tjera ato se çka keni thënë ju. Unë doja të cekja pak atë se çka është tentativa që ti ke shpjeguar më së miri edhe në atë praktikën e CIA-s, që këta mundohen të krijojnë ngjarje të tjera për të mbuluar ngjarje ndoshta edhe më të rëndësishme dhe tashme, interes për tashmë e kanë kuptuar shumë njerëz, shumë analistë që pas çdo ngjarje të madhe bëhet një bum për të fshehur i qëllimt natyrisht, për të fshehur që ose për të pamundësuar që publiku ta perceptoj plotësisht atë që themi ne. Pra, për ta lënë atë popullore mbra 3 ditë zgjat, çudia më e madhe 3 ditë zgjat. Kto është këtë praktik? Jo, këta e kanë kështu që ai 3 ditë që të bëhet 3 orë. Po. Mos zgjasi fare. E qartë. Tani, këta zotrinë sot vlon që në SPAK kemi një të arrestuar që është Ilir Meta, për qa që shtek për e studiojnë ata atje, natyrisht zerat e gjithë analizve edhe nga brenda ndej është që etime do vazhdojnë edhe në planet të tjera, sepse si që kam thënë unë, gjunajet e Ilir Metës, të Sali Berishës e të Edi Ramës tu kanë fund. Por unë nuk do merem si gjithmonë me ato që nuk di publiku. Pa tjede. Ja, ashtu. Nuk na interesojnë debatet, kysh u arestua, tek u arestua, qa ka berë, qa s'ka berë, se ato do t'i shikoj tjetër kusht dhe reporterët gazetar, analistët që janë pranë SPAK-ut. Ja kanë zjerë bojën, gjithë. Ja kanë zjerë dhe do të vazhdojnë të janë zjerin bojën, do më thënë do t'i japin publiku të erpasere. Unë do të merem me një tjetër gjë. Dhe kjo temë që ta dini juve është ajo që nuk e di publiku, sepse publiku dhe gazetarët, bile edhe etusit, do më thënë praktikisht ata të SPAK, meren vetëm me ngjarjen konkrete, por asnjëherë nuk meren me thelbin, do më thënë si u arrit deri në këtë ngjarje. Mm-hmm. Dhe kjo është ajo që unë duhet i bje publikut. Unë e di që shumë nuk do të pranojnë dhe është gatje pa mundur sot që të gjesh me të vërtet prova që të vërtetojnë këto që do të themun, sepse provat janë gjithmonë atyre që janë në duart e atyre që nuk janë të interesuar të nxjerrin këto prova. Provat janë në duart e atyre që nuk i interesojnë që nuk i interesojnë të nxjerrin provat dhe praktikisht janë në duart ambasadës italiane. Ambasadë italiane për Ilir Medën? Mm. Po pse? E po pikërisht tu është pseja. Tu është pseja e madhe pra. Tu vazhdon. Vazhdon. Pra, okay, kemi shumë, atere, kemi shumë për të thënë. Unë kam ardhur këtu në prill të 2008-s. Për të thënë, dhe direkt kam qenë shokuar nga sjellja e italianëve kundër meje, që natyrisht ishte përkrahur dhe nga amerikanët dhe nga francezët, sepse atje ku isha unë kishte një bum të madh në ambientin ku jetoja unë, sepse njerëzit e dinin, e morën vesh që unë kisha bërë një veprimtari në përfitim të jashtëzakonshëm për njerëzimin dhe për këto shtete vende dhe për Italinë vetë, dhe ata në mënyrën më tradhtore, më të poshtër të mundshme, më morën forcërisht edhe në kundërshtim të vendimit gjykatës dhe më prunë Tiranë me qëllim që të mbyllin zerat atje. Po, ju thonë ato. Ju po, pra këtu keni arë për shkak si ju kanë sjellë ata. Po, po, në kundërshtim me vendimin e gjykatës. Ashtu. Tani le të futemi në shtator, pas peripecisht të tmerrshme, në shtator fillova një punë tek Via Jurvari Boba, aty te piramida që është, që shkon poshtë për, në, për te rrugë Elbasanit. Është një restorant i mirë atje. E kupton? Fillova punën atje si kamarier, i vlerësuar nga ata që më punësuan, po një punë që nuk vazhdoi as 3 ditë. Nga një profesor atje me grada, me po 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 për lera ato që budalli që ato kush pyeste këta. Ata më nisën qëllimisht për të mas gjësuar. Megjithatë unë mbijetova, i shpëtova asaj valës të mëshme të parë dhe ngadalë po mendoja të rimerja veten, fillova një punë siç të thash. Po. Me një pagë relativisht të kënaqshme në krahasim me të tjerët. Po flasi për vitin 2008, domethënë 16 vjet shkuara. Dhe një ditë e bukur aty na vjen një kolonel i karabinieris, më sakt atasheu
i karabinieris italiane, atashe ushtarak i ambasadës italiane, uh-huh. dhe vjen për të përgatitur një dark me kolegët e tij. Do ishte një general, një koleg tjetër, një kolonel tjetër, një dy, do më dhënë gjithë ushtarak madhor, mësa. Më dëgjon mua sepse unë do merja porosin dhe vere që unë flisja një italiste shumë të pasër, shumë të mirë. Më pyeti si e qyshe tek, i them, i shpjegoj. Dhe më disë të tjerave i za emrin e Maurizio Gasparit. Maurizio Gaspari është në të njëjtë parti me Giorgia Melonin. Do më dhënë, Maurizio Gaspari është ish kryetari i Forca Nacionale, i Alianca Nacionale, ka qenë një deputet me shumë emër, një aleat shumë i fort i Silvio Berlusconi dhe do më partia djathë. Unë e takoja shumë shpesh, e kuptam dhe midis të tjerave, në një situatë vështirë, i kam dhe një letër këti zëtris, që të ndikonte pran miqve të ti, do më dhe në kishin aleat, për ta zgjidhur këtë në mënyrë sa më korekte të pranushme për palët. Dhe nuk kisha dhe një kontribut, dhe kurse si shteti italian nuk mund të më keqë tratonte, duhet të më jepte atë që duhet të më jepte dhe respektin. Po, po. Mm-hmm. Por zotrin ndrodhën fletën, sepse natyrisht ana e këtyre lloj njerëzve, si pazar e Gjiut e Dirama, e këtën që shdo gjebe pazar me miqtë ti e thot, po që të pysim ne për Angel Lukën apo për Altin Tufën? E kemi pazare të larta, ne bëjmë strategjira. Atë. Dhe brenda dy ditësh aty u prap lajmi që ky është spion. Për ju? Po. Dhe pronart më të buon nga puna. Tre ditë. Për tre ditë më të buon nga puna. Koloneli ka emër dhe unë do ta them, quhet Luigi Marucci. Mm-hmm. Po ato ditë në atë lokal ka ardhur njëherë, po e po njëherë, po të paktën dyherë me sa di unë, Barisha Qiri, në atë kohë drejtori përgjithshëm i shërbimit informativ. Ashtu. Bashkë me asistentin e vetë. Dhe duke qartë që palët u koordinuan me njëra tjetërën. Me sa di unë edhe u takuan. Dhe, si shtë thash, më përjashtuan nga puna, 2008 a kjo, pas ta gje pun këtu, gje pun atje, gje pun këtu, gje pun atje, sa në vitin 2009, unë grumbullova prova një në tjetërin që Banka Intesa San Paolo po më vithte. Pa. E kutan? Por akoma nuk isha prova të plota. Në 2010... Kështë po grumbulloje, nuk është po... Po, jo, sepse deploje... nuk... Sepse, si shtë thashtë, gjitha provat egzistojnë, po janë në duart atyre që s'duan të japin. E qartë, prandaj e para primit e San Paolo. Dhe Banka Intesa San Paolo, midis të tjera shumë ka thirur diku në gusht, ka marrë dhe takim me drejtoreshën për marrëdhënit me publikun atje, edhe kytë ka qenë takimi para logaritur nga shërbimi informativ, dhe unë e di se kush ka qenë ndërmjetësi. Kush ka qenë ndërmjetësi? Nuk pa e them emrin, sepse që të thuash se kush ka qenë ndërmjetësi, do ta detyroja të okay. Që të thonë gjelle, unë jam i sigur që ai do ta mohoj. Ashtë. Dhe unë nuk e kam provën reale sot që them që po ti ke bërë këtë këtë këtë. Po, e qartë. Ashtu dhe. Po, pas kësaj e njëllë që... Dhe, që të bësa shumë, me që provat për mendimin tim ishin të dukshme që Banka Intesa San Paolo po bende një veprimtari të qartë kundër meje dhe për të më vjedhur. Dhe e gjithë kjo nuk mund të bej pa mbështetjen e shërbimit informativ. Po. Më dhenë, praktikisht njerëzit po menin të dhena shumë personale, që nuk mund t'i dinte njëri do s'ku, asë i dinte asë familje ime, asë kush nuk i dinte. Dhe unë takova për sëri Luigi Marucin, dhe i e pa që të ashtë gjende e kështë ndryshuar, bile gjatë gjitha këtyre kove, kështë kuptuar dhe që unë nuk isha spion, s'kështë bëja fare me këtë term, asë nuk isha punuar kur kundër shtetit italian, apo kundër... A i dole krajush? Dhe përshka këtë situatës, unë i kërkova këti që të ndërynte pranë Bankës Intesa San Paolo që të zgjithë problemin financiar. E kupton? Dhe zotëria një ditë më pret mua në ambientet e ambasadës. E kupton? Dhe ka qenë në Mosgaboj data 8 shtator. E 2010-ës, jo mirë. 8 shtator. Ne kemi bërë një bisedë dërreth një orë në Mosgaboj, ose ndoshta një qikë më pak, nuk e mbaj mend mirë tamam, po të gjatë. Jo bisedë 2-3 minutëshe, po goxha të gjatë.
Dhe Luigi Marucci me shumë vëmendje, si ushtarak, si profesionist i vërtet, dëgjoi ca gjëra që natyrisht nuk e priste të dëgjonte nga goja ime, nga goja e njeriu të keq trajtuar në maksimum. Të nesërme në Shqipëri, efekti bomba, efekti shashka. Aje që thamë që në fillim. Po pra, me që njerëzit më panë aty brenda, dhe brenda ambasadës italiane ka dhe shqiptar, ka plot shqiptar, përveç se italian, e kupton? Dhe këta njerëz kuptuan një gjë tjetër që Angel Luka nuk është ai që është trajtuar deri tani, ky rrugaçi, ky njeriu që s'di të bëj asgjë, që ky që lyp rrugës e ku dëgjam ky spiuni. Po është tjetër gjë. Përderisa e dëgjon me vëmendje maksimale një njerëz që ka një titull brenda, një hierarki brenda, qoftë në shkallën ushtarake, qoftë në shkallën diplomatike. Diplomatike, ashtu dhe. Dhe të nesërme në Shqipëri vjen zoti Manganelli, drejtori përgjithshëm i policisë italiane. Dhe zoti Manganelli mua më njifte personalisht, më njifte sepse zotëria nuk jeton me. Po. Pritën. Zotëria nuk jeton me dhe ka vdekur pak ditë pasi unë kam drejtuar një letër avokatit të popullit të Danimarkës. Danimarkës. Prit. Sepse avokati popullit i Danimarkës ka ardhur këtu të takonte avokatin e popullit i Glito Tozanin. Dhe aty unë i kam paraqitur me prova që shikoj këta njerëz po më grabisin ditën për diell. E kupton? Kjo letër është e datës 29 janar. Po. Ky ka vdekur në Mosgaboj në 29 janar të 2003, domethënë disa ditë pas 29 janarit të 2013-s. Se kjo ka qenë letra. Po. Ndërkohë, italianët që si të thash, Barisha Qiri ka qenë atashuar i Ilir Metës në kohën që a ishte president. Ishte këshiltar. Po, e thamë që e në jetën e. Këshiltar për sigurinë kombëtare ishte Barisha Qiri. Ish drejtori i shërbimit informativ. Dhe Barisha Qiri, për mendimin tim gjithmonë, ju atashua qëllimisht i Ilir Metës, për dy qëllime. Nga kush? Nga italianët. Nga italianët. Nga italianët dhe nga amerikanët. Është një fakt i njohur botërisht dhe i thënë e i stërthënë nga të gjithë ata që kanë debatuar në atë kohë, në vitin 2012, kur Barisha Qiri do më në limbaroj mandati 5 vjeçar, dhe donin që t'ja ri për sërisnin. Po. Mirë, po Berisha nuk donte. S'kishin kry punë akoma. S'kishin kry punë akoma ata dhe analistët dhe të gjithë ata të tjerë thoshin që këte e duan Amerikanët. Mm. Kjo është i miri fare se e duan Amerikanët se kanë ato qëllime strategjike. Do shikojmë që janë të qëllimi strategjike. Italianët dhe Amerikanët sot në Shqipëri, sot e gjithë këtë kësaj periude, e kanë gjenë më të letë në botë që të gjenë një njeri e ta fusin klap, e të japin drejtësisë, si që adhanë një lirë me të stani. Sepse këtu ka aq shumë korrupsion, janë bërë aq shumë maskaralleqe, dhe ata e kanë dokumentuar të tëra, qëllimisht. Me këto forma ata i mbajnë të tërtë në Tiro. E thonë dhe trosh fare. I thni firmën këtu se ne ta nxjerrim këtë, të nxjerrim atë, të bëjmë këtë, të bëjmë atë. E thonë fare, troç. Kupton? Këto janë gangsterizma në politik. Sidomos në politik midis vendesh partnere, ala të fuqishëm. Dhe ç'a bën? Ngritën pikërisht variantin e dritan Priftit, po që në fakt është i vërtet. Thënë këta, unë nuk duhet të them që Ilir Meta është i pavajshëm. Ai... Si e ngritën, në shkuptim, në thua e ngritën. Ato e ndërtuan atë si kanë ndërtu... dhe dhe me të po, pra, video ata, në famshme? Po, ata e ndërtuan qëllimisht, sepse donin... Kam pas dorë italianët e këvideo. Italianët dhe Amerikanët bashkë. Ok, pra, edhe Amerikanët. Qëllimi ishte që të krijon, po, ka më tepër se sa një, nuk ishte vetëm Ilir Meta dhe lufta kundër korrupcionit. Qëllimi ishte shumë erë më i masë se kaq. Në atë periudhë, është dhe periudha që ka ardhur zoti Arvizun, mos gaboj këtu, ashtu dhe. Në atë periudhë, Amerikanët ishin qepur se zben të realizonin planin e tyre të pranverës arabe. E ke parasysh? Pa. Në më dhenë, gjithë vendet që janë, sidomos veriu e Afrikës e deri në Irak, gjithë që përmbajnë këto vende, përfshirë dhe Turqinë dhe Jordaninë që kanë qenë aleatët e tyre, përfshirë dhe Shqipërinë, të benin të njëjtin skenar që benë në Siri.
Ju nuk e besoni dot. Po, dosdo Sali Berisha ka të drejtë kur thot që ky ka qenë një revolucion i mirësillë për marrje pushteti. Dhe të tëra ata që janë dëshmitar, mund të shikoni dhe kronikat e ditës, që të gjithë këta njerëz kanë nxitur dhunë të ndërgjeshme, vetë ai Spartak Ngjela, çaj ka ai. Dita ju, s'ka gjelë të vritë njerëz të revolucionin kështu e ka. Ai e përmend shumë Amerikën, po pra po, ai është Amerikës. Ai është, më fal për shprehen, le ta themi kështu, qeni më besnik që një nga më besnikët i amerikanëve sot. Amerikanëve. Ai gjithmonë goj ka Amerikën ai. Po, këta njerëz mbitojnë vetëm kështu. Vetëm kështu jetojnë këta. Këta mbijetojnë duke mbajtur njëri në gojë tërë ditën Amerikën, tjetri tërë ditën Francën, tjetri tërë ditën Italinë. Po pse s'majnë gjë tjetër në gojë këto që të majnë? Be, do ishte mirë. Okej, okay, ta keni për sigurim. Dhe, do më thënë, si shtë thash, ishte e, thjesht për gjitha shërbimet informative të botës, gjitha agjensit e spionajë, sot mund të gjenë qëfar do lojë arsye për ta futur vendin në kolaps. Dhe praktikisht e kanë futur në kolaps. Do në institucionet nuk reagojnë me, kanë gordhë. 6 muaj, do të them një gjë që të kuptosh krahasimin. Me që, si shtë thash, pavarësisht atyre që ndodhin dhe pavarësisht mënyrën se si ndodhin, fajësia Sali Berishës dhe Ilir Metës nuk mund të shuhen. Sali Berisha ka vrar njërës pafajshëm në bulevard, gjatë 21 janarit, dhe Ilir Meta ka qenë absolutisht kaku i vërtet që ndodhi ajo që ndodhi. Pavarësisht se kush e nxiti, kush e nxiti. Po ai dihet që është, ai maskara që është. U kupton? Po çështë sa po cekën to nga drejtësia edhe nga Spaku sot. Pikrisht pra, pikrisht janë aty janë shumë qetë. Pikrisht ju duhet të dini këtë që Ilir Meta shpëtoi në vitin 2012, domethënë një vit më vonë, sepse në momentin që Ilir Meta ju ngrit një akuzë dhe shkoi prova në gjykatën e lartë, se gjykata e lartë ishte vetmja që mund ta etonte dhe gjykonte. Pas një viti, la një vit afat dhe pas një viti Ilir Meta mori pafajsinë me 5 gjyqtarë që i dhanë botën. Pro, Ilir Metës. Tani, e do bë president pastaj. Dhe Ilir Meta u bë president dhe shpëtoi nga gjykimi pikërisht sepse ju tha amerikanëve ju keni bërë këtë, keni bërë qëllimisht kundër meje. Në sekondën që Ilir Meta ka marrë vendimin e pafajësisë, të pestë zyrtarët më të lartë, domethënë politikanët më të lartë të Shqipërisë i kanë marrë arvizu për krau, i ka çuar në Amerikë për të sheshuar gjithçka. Domethënë gjithë atë rrëmuj, gjithë atë krim, gjithë atë zullum e shuajtën me njëri tjetërin sepse Ilir Meta i shantazhoi. Trashëvare. Edhe Ilir Meta ka shantazhuar amerikanët? O, me mira erë. Si ka mundësi, ku e marrë guximin ka që... Shiko, këto janë... Këto re... Berisha ka bërë njëtë njërë? Të njëtë njërë. Shiko, Edi Rama e ben në regullisht. E ka bërë Edi Rama? O, e ben edhe ka bërë në kush e disa raste, si shtë thash, po nëse institucionet do nëzini edhe ato prova që kanë vetë brenda, nëse Spaku do insistonte për t'i marrë. Pra. Atë Edi Ramën nuk e shikon me një sekond në hijet e dheut. I shoqëron Ilir Metën, po çik bututi akoma. E 313. Po nuk e di un, a ka ndonjë gjë më të zë se aq tutje. Bravo, një skalim i bukur. Shke, o, Engjo, që s'ka në akshure? Edhe... Si, për si e temër, bukur. Edhe që ta marim një qikë më trotë që ta kuptoni provën. Para ca kohë shumë bera një kalzim penal, e kupton? Në Spak. Dhe provat e këti kalzimi penal i ka prokurorie përgjithshme. E kupton? Qa bëjnë? E marin ata, prokurorie përgjithshme nuk je përgjigje. Dhe Spak e ka për detyrë dhe ka kompetencë maksimale të ndryjë kudo, të marrin ato dokumenta që i duhen, po çfarë bën? Jep vendim mos fillimi sepse nuk ka prova. Po e ke ti provën orçun, e ke ti provën, je i detyruar ta marrësh, je i detyruar ta zbardhësh. Në këtë lloj bën këta. Prandaj shpëtojnë këta, prandaj ka shpëtuar Ilir Meta deri më sot. Po tani, është i shpëtuar Ilir Meta se... Ta thashe dhe radhën e parë, unë them jo. Po pse është sheshuar, pra se ta nisim atë ku e nisim që në fillim? Pse s'po ndjehet më kjo? Kush...
Çështja Medha, tani çfarë u bë? Pse nuk ndihet sot? Po. Po pse duhet ndihet? Ai e mori atë që mori do vetë. Jo, jo, nuk ka mbaruar sapo sapo ka filluar, sapo ka filluar, ai është edhe brenda të ri atje. Do hapen çështje të tjera për Ilir Medhën apo do të jenë vetë ato treja? Shiko këtu, dëgjoj këtu. Mundësit që të mos hapen nuk janë të vogla. Mos hap. Që të mos hapen nuk janë të vogla. Pse mund bëhet ndonjë marrveshje tani? Shiko. Këta njerëz janë përlyer kaq shumë me njëri tjetrin. Flas të gjithë. Zyrtar europian, zyrtar italian, zyrtar francez, zyrtar grek, zyrtar amerikan, zyrtar shqiptar të gjitha niveleve. Janë përlyer aq keq. Më fal për shprehjen, janë lirë deri në fyt, saqë ata kërkojnë patjetër të shpëtojnë njëri tjetrin. Dhe ata e din që nuk mund të shpëtojnë kështu duke gënjur njerëzit, se mund të gënjejnë me njerëz. Po çfarë bëjnë? Marrin rastin Ilir Medhën brenda e vajnë atje dhe me anë analistëve mbjellin, shtrëmbjellin, kanë gjetur para këtu, kanë gjetur para aty. Po këto para kanë 5 vjet që i thonë ata. Ka dhe një tjetër. SPAC nuk është një agjensi ta grambledhësish, një agjensi që konfiskon para më të majtë djatë pasuri, andej pasuri këtej. Është një organ hetimi. Po. Dhe hetim do të thotë që hetimi duhet të shkojë po ofeleja. Po pra, jo ofeleja tjetër gjë. Hetimi duhet të shkojë deri në shterim, do të thotë që kështu. E kapën e Ilir Medhën sot. Dhe gjetën një pasuri 2 3 4 5 10. Tash ti ku i ka gjetur Ilir Medha këto? I ka marrë me rushvet nga kush? Nga Altini. Po, se kanë dalë disa mesaje. Po, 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 po. Te dosja mesaje që janë nga Altini. Po shiko çka kanë bërë. Pa ka shtrosh rënjë, më sjell 200 mijë euro këtu, më sjell 300 mijë euro aty. Fare re fare, fare rrugaçe, rrugaçe, kupton ti rrugaçe, bandit. E kuptoni juve, këta janë bandit. Ky është shtet kusarësh, se kuptoni fare. Ça do të thotë që të ri 6 vjet, 6 muaj prokuroria për pa barretim, pa zbardhur vendimin e formës prerë. Dhe qa pëthon mua, do marim leje nga ministria, gjaspe që ti po kërkon parat e shtetit. Unë po kërkoj parat, ti më kanë grabitur bankat. Janë miliarda, këto para ka marri Ilir Medha, Edi Rama, Sali Berisha, tjetri, Arben Ahmeti, të gjithë ta kanë marrë nga këto para. Kanë marrë shumë më pak nga parat droge, më thetash, e prostitucioni ku t'i gjehun, se sa nga këto para, se këto janë parat pastra. Kja ta i kanë bërë pisë. Tani për i kthehet prapë kjo termi, peshku madh. Peshku madh. Ka pas përdor luja. Tashi, peshku madh dhe peshku vogël. Monika thot që nuk është Ilir Medha peshku madh, kërkojnë diku tjetër. Jo, jo. Kush është kjo peshku madh? Po mire ka, Ilir Medha nuk është peshku madh. Ilir Medha është një nga orkat. E kuptojnë, nuk ka peshk të madh këtu. Tu ka peshk ka qenë e sipër. Ça pesh të madh, ça pesh, ku ti do peshti? Pesh për ti kanë. Orka, këta janë orka. Lenat, no, e fare. Këta janë orka, orka. E ti qa është orka? E si pune tigrit në botën e kafshë, e orka është në uj. E u tënë? Vedëm se orka është kafshë me është gjuar dhe punon në grupë. Dhe këta punojnë në grupë, këta janë që? Gjithë orka e hëndë. Këta janë gjithë orka. Të kuptonë? Bashkë me shumë prej ndërkomtarve. Sepse është ignorancë të mendosh që si këta njerëz si ka mundësi që kjo mono tregu më e zgjuar ja futi gjithë Ilir Medhës kjo çfarë ndo grasot shumë një. Atëre un në radhë të parë një herë ja futi atë një në radhë të parë një sot ti je i sigurt që jo gruaja ja fut burrit dhe anasjelltas sidomos kur janë të ndarë. Sidomos kur janë të ndarë, sa ta undan praktikisht. Janë të ndarë, ju e besoni. Tash po kjo s'ka fare rëndësira, ata s'kan moral. Të ndarë të pandarë s'kan moral. Po nuk ishte skem kjo ndarje e këtyre thonë. Po nuk ka fare rëndësi për publikun kjo. E kuptoj, më kuptoj, po nuk ka fare, shiko. Si dole pa larmë, po si kanë qenë bashkë. Ajo s'ka dalë pa larë, ju s'ka dalë për pa larë. S'është dënuar. Jo, ajo është në prit. Edhe madi thot vazhdon akoma thot smorruhet. Ajo është në pritje për të dënuar. Të dënohet edhe mona thonë? Po tashi ligji thot duhet të dënohet. Sa, ligji. Ligji thot që duhet të dënohet dhe duhet të dënohet dhe duhet të dënohet vendçe. Po kjo është puna jonë, çfarë po bëjmë ne këtu? Si ja futi, si ja futi. E di çfarë po bëjmë ne këtu? Pa. Ne po bëjmë atë që ata orkat atje mos ta hedhin prap. Këtë bëjmë ne vetë. Do të pas kësaj kush do arrestohet tjetër thoni? Po radhën e ka Edi, po shikojmë. Do i vi radha ti shumë. Po se zbën ardhi çun. Po se zbën ai ças ka bër. Ai ças ka bër.
Po po po, kjo sepse s'm pëlqej kjo skema më shumë. Këtu, ai çfarë kanë bër? Ky edhe gjithta çfarë kanë bër, po këto to të lënë një kohë derisa të përdoren pastaj. Dgjoj këtu, dgjoj këtu. Faktet kanë dalë të gjitha në mediat, po janë të gjitha copëza puzzle-i. Mjafton që ti bashkosh këto dhe unë di ti bashkoj, të siguroj. Po jeni vetëm ju? Jo, jo, s'jam vetëm unë. Sa hapin dyert. Jo, jo, unë s'jam vetëm, ti je i sigurt që s'jam vetëm unë. Ti ti je i sigurt. Edhe ata që ti shikon këtu që unë them nuk janë burra shumë të mirë, ata zyrtarët amerikan apo europian, nuk janë të gjithë të këqija. Ti je i sigurt për këtë? Ata luftojnë brenda njëri tjetrit, shumë herë më fort nga ç'mund të kujtosh ti, pavarësisht se për shkaqe diplomatike ata nuk mund të thonë që ta zem një zyrtar i ambasadës amerikane u hodh kundër atasheut. Po e themi kot, ë? Do më për të marrë një shembull. Por ti je i sigurt që aty vlon lufta shumë herë më keq se sa këtu te ne? Ti je i sigurt? Shumë herë më ashpër, sepse ata kanë mundësi maksimale për të informuar se cili prej tyre. E kupton? Pavarësisht se ne themi që këtu, që ta dish ti, në ambasadën amerikane janë dy pjesë, njëra që është pjesa diplomatike dhe tjetra që është pjesa e shërbimit informativ, do më thënë, cia me agjensit e tjera të legjizbatimit. Dhe ato bëjnë gjithse kush punë në vetë, në mënyrë të pavarur, e këtën? Dhe të gjitha këto, naturisht, ne në publik perceptojmë vetëm atë që ata e thonë zyrtarisht. Po, publikisht. Po pra, që au ja përcilin medjave në mënyrë zyrtare dhe medjat në mënyrë zyrtare, medjat në mënyrë zyrtare që rolisen sepse e thonë që u po aji nuk e ka gjanë e njëllë lukën. Shdo të thotë kjo? Nuk eksiston në konceptin e ligjit të kam gjanë së të kam gjanë. Në konceptin e ligjit është ke bërë faj ose s'ke bërë faj. E ke bërë faj këte, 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 i këte. Nuk e ke bërë fajnë, dirë këte nga anë tjetër. Ku është ligji? Nuk e kanë nxjerr akoma amerikanët Ilir Metën non grata. Ça drejtë do të thotë kjo? Mfarë për shprehen ta them në shqipun, ke kaco vodir. Ç'i drejtë do të thotë? Ai është kriminal e zotjes na duhet as gjë tjetër ne ç'a kanë bërë amerikan ç'a kanë bërë. Fare. Ç'a do të thotë në vërtetë? Ç'a do të budalliqë kështu? Ç'lidhje ka? Ç'lidhje ka? Në vërtetë është. Pse duhet vjet fakti që domethënë theksi çfarë do thotë realisht çfarë do thotë do të jesh në gradë në Amerikë apo pse duhet vjet theksi pse duhet domethënë çka ka bërë ai që në Amerikë e vënë në gradë apo jo pse duhet vjet theksi në faktin që Berisha është në gradë në vend që të vjet theksi te faktin që Berisha ka vrarë ka urdhëruar vrasje ka vjedhur ka grabitur, ka mashtruar, ka i ka bërë të tëra. Po na del Amerika përpara ligjit dhe kushtetutës. Po pra, po pra. Po ky është qëllimi. Ky është qëllimi. Domethënë çdo të thotë që Altin Dumani është i mbrojtur nga Amerika, është i blinduar nga Amerika, çdo të thotë. Çdo të thotë. Që këta njerëz qëllimisht kanë ngritur një njerëz të paprekshëm, ndërkohë që luftojnë kundër paprekshmërisë. Do të thotë kjo. Çfarë thot kjo? Çe para do. Do të thënë ne kemi një ligj. Komplet. Komplet rë, së prapti. Dhe qëllimi ky është. E kanë ngritë vetë një lloj fenomeni për të po pra, bërë një fenomen që kanë ngritur po vetë. Po pra. Do të thënë ligji thot Altin Tufa bën një kallëzim kundër filanit. Po. Altin Tufa si kallëzues duhet të marrin njohuri pra njoftim se kush është prokurori që ka marrë çështjen dorë. Është e detyruar. Prokuroria është e detyruar të njoftojë Altinin dhe t'i thotë, çështin kallëzimin që ke shkruar ti e ka marr filani. Po. Dhe ti duhet kontaktosh, domethënë ai është i detyruar të kontaktojë me ty. Jo të marrin vendime si ti do të qefi. Edhe nëse provat që ti nuk e që ke çuar atje nuk janë të mjaftueshme, ai është i detyruar të thotë tu, hajde Altin këtu. Tash ti, për mendimin tim e çfarë shofun këtu, si prokuror, unë mendoj që nuk mund të hap çështje penale kundër filanit që ke kallëzuar ti. Ti ke prova të tjera? Ose mund të na orientosh se si ti gjejmë ne provat e tjera për pretendimin tënd? Nëse ti mbyll gojën, atëherë mbyll çështja. Nëse ti i thuaj, shiko, unë me të vërtetë këtë nuk e kam, po këtë e ka filani institucion dhe ish i detyruar të shkoj ta marrim. Ingjëll, fati Ilir Metës po e shohim.
i Berishës po e shojnë. Po e shojnë dhe Rama. Apo jo? Po. Rama është koshien që ka të njëtin fatë si këta? Unë them që po. Është koshien? Unë them që po. Është i vetëdijshëm? Është i vetëdijshëm. A ka një mënyrë që Rama të shpëtoj më së përbalet po me njëtin fatë si këta? Po në qofë se e vrasin Amerikanët vete i edhin në një bombë në avion, në mundër. Në të piku është tani nuk ka, nuk ka shansë. Me këtë mënyrë se si që është ashi lesh. Nuk bon. Zero. Ai shikoj kjo, kjo është pyetje, shikoj shiko këtu. Një këtyre këta njerëz janë ose këta tjerë që duan futen bro. Dëgjoj këtu. Këta njerëz janë zhytur. Kaq këto skemën, shikoj këtu. Këta njerëz janë zhytur kaq thellë në gjiris, saqë këta e dinë që fundi i tyre është i tmerrshëm. E kupton? Por këta dinë dhe këtë tjetrën që si këta janë shumë të tjerë. Dhe nuk po flas për Shqipërinë. Tani këtu në këtë pikë janë tani janë në parajsë, në purgator apo në ferr. Shiko këtu. Unë këto termat se shu e bona shumë shu. Fetare jo se nuk i dua, po nuk dua të bëj krahasime të tilla, sepse jo, po unë do ta them, unë do ta them më troç kështu. Pra janë duke vut tani i them apo jo, kjo kesh ide. Ai zotëria tash është në majtë avionit. Dhe sa po është apur dera? Është apë dera? Ajo dera poshtë. Poshtë? Poshtë. Dhe aji tashi po shikon ku do bjerë. Fundi. E shefe? E shef fundin? Po shef. E shef fundin. E. Ata e gjenjen mendja se aji mund të shpëtoj, po aji ka berë kaq shumë poshtërsira. Që tani, thot një media për shembull që... Shkojnë në Amerikë, pritën gjithë shqiptarët atje, ma gjeno me qindrë shqiptarët, diasporës Amerikës. Gjo këtu, duke e prit atje, duke duar të rokidur. Shqiptarët, duhet të them një gjë. Duhet të them një gjë që ta kuptoni gjithë të fenomen. Po, që edhe për ta përmbledhur. Shqiptarët kanë kuptuar që janë midis dy rrugësh. Një, të ngrihen në një revolucion, të dhunshëm apo të padhunshëm, për të kërkuar të drejtat e tyre, ose dy të përfitojnë individualisht. Si mund të përfitojnë individualisht? Shantazh direkt. Ato që të kam thënë deri tani. Këtë ky fenomen i përhapjes masive të korruptimit është pikërisht ky. Këtë kanë zgjedhur shqiptarët. Kanë zgjedhur gjithë secili të korruptohet dhe të vjedhin. Kjo po bëhet masivisht, ëh? Masivisht. Duket qartë. Dhe kjo për dhe kjo për shkak se janë pikërisht policia, shërbimi informativ tonët dhe të tyret. Edhe në sistemin e patronazhistëve. Po, me të gjitha llojet e sistemeve. Ata e nxisin këtë lloj. I të thon kështu që ja vini çop buk aty edhe po stëpi me fton kjo çop buk po thoti po jo po ça do bëjon me një rok 500 mijë lekë. Mi s'ka gjë thot ai. Beu gati se do të çojmë në Gjermani, do të gjejmë një punë atje. Mash 2000 euro. Çojmë edhe atje, ëh. Të tëra. Unë ta kam gëk. Po, ta kam thënë me qindra herë që ata e kanë nxitur qëllimisht, domethënë pjesa më e madhe atyre që kanë, po, ata që kanë ikur nga Shqipëria, nuk kanë ikur për shkak se kanë qenë, se kanë pasur të pamundur të jetojnë këtu, po sepse ju është propozuar një jetesë shumë herë më e mirë. Qëllimisht. Për t'i larguar shqiptarët. Dhe qëllimisht që kjo largësi, domethënë ky largim të bëjë të pamundur një lëvizje masive popullore për të kërkuar drejtësi dhe për të zhdukur nga skena politike e dramës Ali Berishën, Ilir Metën me shok. Edhe një për të rikthye, për të përmbledhë atë se çka tham në kaq minuta midis tre këndshit Amerikë, Itali, Shqipëri. Edhe Francë. Ka dhe të tjerë. Edhe të tjerë, patjetër, por këto që dëgjoni, kuptoni një gjë. Unë për vete e quaj të turshme, se s'gjej fjalë tjetër unë të them që brenda dy javësh, Ursula von der Leyen, me para e Komisionit Europian, vjen i bën ndere një krimineli si Edi Rama. Se ndryshe të thuash që ne kemi vendosur që Shqipëria... Kriminel se nuk... I mire, u e the mund se më ka bërë krimet muaj, si ka bërë ty. A nëse ju e keni kalzuar edhe krimet? Unë e kam për vete, ti e ke për vete në tende. Ideja është që në që se thoni kriminel, do të akuzon, do të denonsoni... E kam kalzuar, ashtë. Më rëshkiti për vete. Ashtë. Pasaj, unë të siguroj që SPAK nuk mund të vazhdoj punën duke pasur mbi kokë apo nga mbrapa kurizit gjithmonë zyrtarët amerikanë. Nuk mund të vazhdoj kështu. Ata njerëz duhet ikin sepse janë. Po vazhdon që është institucioni më i besueshëm në Shqipëri, ëh? Po ai shikoj këtu,
Po ne tham dhe këtë tjetrën, që ata do t'ja fusin vetes kaq. Aq pak? Po, me, mirë, çik më të madhe, po t'gjo. Sa herë që ata vjen kundër meje, dhe vjen edhe kundër publikut, edhe fakteve që një vend botërisht, ata janë të detyruar të bëjnë një lëvizje si ajo që bëjnë kundër Ilir Metës. Prandaj do t'i vijë radha e Tiranës. Kuptove? Boja me lëvizjen tjetër tani që të bën lëvizjen. Ja, sa po çi spektakël tjetër tani. Sa po e bëm ne, po ti je i sigurt që uni kam bërë? Jo, mos ta ndonë gjë njerëz. Ti shiko këtu. Shiko këtu, këta janë marrosur dare deri në atë pikë, me që më the që çfarë do na ndodhi neve apo çfarë do na ndodhi neve. Ditën që un i kam çuar letër ministrit të brendshëm për luftë kundër krimit me rrezikshmëri maksimale, po atë ditë njerëzit janë të nxitur ose për shkak të dekonspirimit kanë ardhur në shpinë time dhe kanë shkyer derën. Prapë? Jo, para një viti. Ndërsa meqenëse prapti par dije kanë ardhur, kanë goditur përsëri atë derën time me forcë. Dyshoj që personi që ka goditur ka qenë një njeri i shtetit, prit, dhe dyshoj gjithashtu që kjo goditje, ky akt është kryer për shkak të dekonspirimit nga SPAK. Dhe nuk është herë parë. Po, që s'është herë parë. Nuk është herë parë. Që dyshimet BNB, Klodian Braun dhe Vetaltin Dumanin që nxisin akte të rënda dhune kundër meje. Ky është paralajmërim. Po, është dikush Angel, si ka mundësi që Altin Dumani merret me një njerëz si ju? Tashi, ata budallën që nuk e kuptojnë që në mes janë një mal me para dhe një histori tradhtie në nivel maksimal, duhet të kuptojnë që para tyre nuk është një njeri i që flet gjera koti, po një njeri që me të vërtet di që flet, dhe prandaj ata atyre jo janë ngritur qimet për pjetë. Se mbajnë do të veten ata nga zëmërimi. Do vazhdojnë prapë e njën? Gjithsesi, unë vazhdoj rrugën time, ata le të bëjnë qatë dujdoj qefi. Po të jenë të sigur që fundi tyre shumë i afërt. Është afërt. Dhe këto fjalë të mijat, se ndonjërit mund të duket, se pas edhe kanë thënë që fjalë të mija janë njësoj si fjalë të Sali Berishës dhe Ilir Metës, kundër SPAK-ut. E vërtetësh. Po, është e vërtet. E thonë. Po duhet të kuptojnë dallimin, sepse unë jam në pozitën e ati që është dëmtuar, dhe është njeri që kërkon të drejtat e tia në drejtësi, ndërsa këta dy të tjerë janë... Si shdo kush nga ju që mund të bëjë? Si shdo kush. Ndërsa këta dy të tjerë janë kriminelë që kanë vendin atje ku e kanë. E përdorin këtë lloj skeme, po, pra, por me shkëtuar vete dhe me ushitur në ndryshë. Ata... Për dëmtuar të ty. Po ata mua më kanë dëmtuar e rëti qënë. Po dëmtojnë edhe me skemen. Dhe po e dëmtojnë e shumë. Pse? Sepse si shtë thash, as Sali Berisha, as Ilir Meta, nuk i bende do të ato që ka bërë pa mbështetjen aty Amerikanëve, aty Italianëve, Francezve, Grekve, më thetë tash. Edhe të Komisionit Europian. Që vete një farë Ilir Meta, një copë, më farë për shprejnë se do të them me, i hapen të tëra dyrë të kancelarive, mbretërive, princërive, më the të thash, zotria, hyne, del, kudo, se paguan një manë me para. Dhe komisionerët edhe zyrtarët e Europian i marin këto para. Këtë që burë. Dhe këtë që shqiptarë s'ka lejme blej për estamol. Po pra, do më dhenë, këtu këta njerës duhet të kuptojnë që i kanë venë fitilin vetës, ata Amerikanët që rinë atje mbasasuj, ata duhet të kuptojnë që ligjë është ligjë. Po të guzojnë të bëjnë atë gjekë që pëjnë këtu të letë të bëjnë Amerikë, të shikojnë se qaj jenë. Që hyjë e dela jo me para ambasatës Amerikane dhe mos taj prek një Altin Dumanin se është buri mirë. Është buri mirë le të bëjnë ligjë, në shumë si që është ligjë. Për shkak se Altin Dumani fsheu kalzimin tim kunder dy deputetve, pas një muaj e dirama i dyfishoj të tëra rogët e deputetve. E imaginon dojtë 380 milion euro dem, me një fjalë, për një firmë të Altin Dumanit. Dhe Altin Dumani ka guximin dhe fytyrën e pa fytyrë që të dalin atje dhe të edhi firmë dhe thotë, unë arestoj Sali Berishën se ka edhur firmën shtremët, ka marë në mbrojtje dhendri. Dhe i ka dhenë 5 milion, po a i ka dhenë 500 milion e kushe di se sa të tjera. Dhe qëllimi është që të fshien këto të tjera. Këto i duan për vete ata. Qa dite ka arë flasim e euro të mi? Nuk flasim më dhe 500 milion, po flasim 500 milion e euro. Ne do flasim me triliona lek, që t'jemi më brenda.